Katari konfirmoi si kampion i Azis, skuadra përfaqësuese e vendit nga lindja e mesme, mundi në finale skuadrën surprizë të kompeticionit Jordanin me rezultatin 3-1. Ai që rezultoi vendimtar në këtë finale ishte Akram Afif, autori të tre golave për Katarin, të 3-11 metrës, ndërkohë që në rrugët e Dohës shpërtheu festa e tifozëve të Katarit për këtë titull të rëndësishëm, i dyti pas atij të vitit 2019. Në finalin e zhvilluar në Losail Stadium që 14 muaj më parë priti dhe finalin e botrorit, Katari mori avantajin në minutën e 22, kur fitoj penaltin e parë që Afif pa dyshim nuk e gaboj duke e dërguar topin në rjet. Jordania arriti të barazoj shifrat në 1-1 në pjesën e dytë me golin e Jazan Al Naimat, por ekuilibri në rezultat zgjati vetëm pak 6 minuta, sepse sistemi VAR akordoj një tjetër 11 metrësh në favor të Katari që u shëndrua sërish në gol nga Afif, dhe Katari mori avantajin në 2-1. Goli i tretë i Katarit u shënua në minuta shtesë sërish me penalti dhe sërish me autor Afif, dhe ndeshja u mbyll me rezultatin 3-1 për Katariotot, që në fund ngritën trofeun ndërkohë që jashtë stadiumit entuziazmi i tifozëve ishte në nivelet më të larta.